edhe jashtë ringu të mban flamurin kombëtar. Kësa here, kampioni Europës në boks Nuri Seferi atë soli bashkë me suksesit e tia edhe në Lugin. Tajsoni shqiptar është pritur nga tifozët kuqezin e Breshev, e më pas ka bërë omazhe edhe para lapidarit të dëshmorëve të UÇPMB-s. Është kënaqësi e veçantë që takoi kampionin shqiptar, i cili ta bën krenar të gjithë shqiptarëve, ka thënë kështu zëvendës kryetari i komunës e Breshevës, Skender Destani, i cili boksierit shqiptar nga Gostivari i dhuroi stemën e komunës e Breshevës. Ishte nder dhe kënaqësi që e kishim musafir, kampionin evropian besoj edhe botror, një shqiptar i cili mbron ngjyrat e kombit shqiptar. Dhe me luftrat e tri tregon vlera në bashkimin evropian, por edhe atë botror, dhe me këtë e nderon kombin shqiptar dhe vetë vetën. Dhe sot e nderoj Luginën e Preshevës, gjithësisht komunën e Preshevës, me prezencën e tij. Jam masë i lumtur dhe të them sinqerisht shumë i lumtur që pata mundësim të takoj kampionin evropian shqiptarin e shquar nga Gostivari. Kjo është një vizite veçantë dhe më rëndësishme në karrierën time, ndaj kam ndjerë obligim moral e kombëtar që të vizitoj Kosovën lindore, ka thënë kështu kampioni Europës Nuri Seferi. A e me këtë rast ka konfirmuar se fitoren e radhës do t'ja dedikoj shqiptarve të Luginës. Ndeshja e radhës e ime do t'jetë enkas që do t'ja kushtoj Luginës Preshevës dhe me do bëj çmos që ta gëzoj veçanërisht Kosovën lindore për me një fitore në të ardhmen. Nuri Seferi po ashtu ka takuar edhe përfaqësuesit e organizatës veteranëve të luftës së UÇPMB-s, familjarë të dëshmorëve dhe veteranë të luftës, të cilët i kanë dhuruar mirënjohje dhe një libër që flet për luftën e UÇPMB-s. Për kampionin, ky është një ndër momentet më emocionues dhe një dhuratë më e çmuar gjatë karrierës së tij. Momenti më emocionues për mua, për arsye se jam në mesin e këtyre trimave që nuk kursyen as jetën, as familjet e tyre, as pasuritë që kanë pasur. Për këto idealet kombëtare, për flamurin kombëtar, të cilit kanë vënë çdo gjë që kanë poseduar në dispozicion luftës, në favor të kombit shqiptar, dhe pikërisht këto janë ato që neve na motivojnë, na kanë shtyrë që të bëjmë aq pak sa kemi pas mundësi të bëjmë për kombin ton, që ja kushtojmë kombin ton, flamurit kombëtar, trevave shqiptare. Ne kemi pritën me kënaqësi më të madhe ardhin e ti për të na vizituar në organizatën e veteranëve të luftës, e cilja edhe vetë ardhja ti, shpreja dëshirës të ti për na vizituar neve, ka dhënë një motivim të lartë, një vullnet të lartë, të cilët lufta e UÇPMB-s apo luftrat të UÇK-s të Maqedonisë, Ushtrisë Qendrore Kombëtare apo asaj të Kosovës, Ushtrisë Qendrore të Kosovës, kanë qenë luftra të drejtë të idealit, të motivimit, të çlirimit, të lirisë së vëllezërve, motrave tona dhe popullit ton shqiptar, të cilët jetojnë në pjesë të ndara të trojeve shqiptare në Serbi ashtu edhe në Maqedoni. Kampioni Europës Nuri Seferi ka vizituar edhe Këshillin Nacional, aty ku është takuar edhe me boksierë të rinj, të cilëve u ka premtuar mbështetje për sukseset e tyre. Ashtu si që kam vepruar dhe kam punuar deri me sot për në të mirë të kombit tim, do të tentoj dhe në bas përfundimit karrierës ime, do të përpiqem dhe do të luftoj, do të investes të gjithë talentet dhe sportistët e ri, që të bëjnë ato të pamundurën që të rritin vlerat e kombit shqiptar. Për mu sot është një ditë e madhe që kam taku kampionin shqiptar. Është kënaqësi të takoj, nuk e kam pritë që të takoj në Bjanoft, kam pritë në dikun tjetër, po kënaqësia është që e kam taku në Bjanoft dhe do të vazhdojmë, besoj se do të bashkëpunojmë. Vizita Nuri Seferit ishte mundësuar nga tifozët kuqezin e Brashev, të cilët premtojnë se në Lugin do të sjellin edhe ikonat tjera të sportit shqiptar. Gjithë ata që e përpacojnë flamurin tonë kombëtar, na si tifozë kuqezin këtu në Lugin Preshevës, i mirpresim gjithë ata njerëz që janë me vlera të ngjyrat ku çezë. Çfarë do të jetë mbështetja e tifozëve ku çezë për kampionin Nuri Seferi? Ne do ta përkrojmë çdo herë. Edhe kur të jetë në ditët më të vështira, më të jemi pranë tij. Boksieri shqiptar nga Gostivari Nuri Seferi, më 20 vjetor, në Hamburg të Gjermanisë,
arritje të mposh ish kampionin e botës francezin Steve Herre-Louis. Kjo ishte fitoria 34 në versionin VBO në Passion Chrysler.